Păi jeta pravașdon. Ame jeta vașdon, ama të përkrah insit kam përkrah ma para. Kër martohet njëri, buhet pasanik. Se diçka vjen në shpej. Okay. E familje shtohet. Kër vdes nona në e baba, ba te vësh jetej, duke nona e baba. Ma kër vdes qoqja, vësh vëbegët i vëbegët. I vatër. I vatër buhesh. Së në hysh në një darësën, një të bim, se ata jënë të bim familjarë, të në kërë shkush. Nësë di ka qëqën e vete, ka pëshurejni, ka mosën e vjallit, ka ata një familjën e vete, të s'ketë të rejshme. Të ne, të hopa të liftën e rejshme. Po, pa jeta prap vazhdojnë? A me jeta vazhdojnë, ama naj vazhdojnë në burë kam asë jetonë. E i rigjim, vazhdojnë atë keferët. Si e to, të në jo, ka ndryshime të dojnja ta. Po thua? Po thuj. Falem derit. Da, këta kujte ma? Ue, falem derit shumë. Këtë ajë që të? Ka me mbojt me shumë qef. Zotri Faik, na po qomi. Edhe undur. A dhe ti pëdela? Da. Ani, ajde dolim bashkë atje, edhe përshëndetemi. Zotri Faik, shumë falem derit. Shumë falem derit për kohën, edhe për respektin. Rruga e marrë qoftë.